aleatët, në fakt shtetet bashkuara të Amerikës, në nëntor, Amerikanët do vendosin se kush do t'i drejtojnë në të ardhmen, dhe natyrisht që për Kosovën, është me rëndësi se si do t'jetë politika e jashtme Amerikane në raport me rajonin, në raport me shtetin e ri evropian, duke ditur që jemi në një proces problematik me Serbinë. Si shihni zgjedhjet prezidenciale, dy opsionet, a mendoni që kjo do të ketë impact direkt për atë se çfarë mund bëhet në Ballkan? E dim në të kaluarën që ka pasur me zotin Trump ide të ndryshme të lëvizjeve kardinale të zgjidhjeve të mundshme edhe territoriale në raport me Serbinë. E dim zotin Grenell, ana tjetër zonja Harris e pason zotin Biden dhe do të jetë ajo e cila do të përpiqet që t'i pri demokratëve edhe t'i jetë prezidentja e parë grua në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që për shumë kënd është lajm i mirë. Unë jam e sigurt që unë nuk dëshironi që ministra e punëve të jashtme e Kosovës të komentoj preferencat e saj rreth zgjedhjeve në Amerikë, por më lejoni që me shumë sinqeritet ju them që nuk na takon ne të përcaktojmë se kush e udhëheq Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Janë qytetarët amerikanë, ata të cilët fortmirë e dinë se kush dëshirojnë ata që t'i udhëheq. Por, me rëndësi që ne të mos harrojmë për asnjë moment që përkraja për Kosovën nuk shkon përgjatë një vije partijake. Ajo shkon edhe për te temave ditore dhe politika e ditore, si në Kosovë, edhe në Shtetet e Bashkuara. Prandaj ne kur shkojmë në Shtetet e Bashkuara, natyrisht që kur bëjmë takime në Kongres, kur bëjmë takime në Senat, nga njëherë për nga toni dhe gjuha as nuk e vren nga cila parti vjen, a është i republikanëve, apo është i demokratëve, një senator, apo një kongresmen, dhe kjo është një fat i madh për Kosovën. Prandaj unë nuk besoj që zgjedhja e njërit apo tjetrit president të Shteteve të Bashkuara do të ndryshoj marrëdhëniet me Republikën e Kosovës dhe interesimin e posaçëm që Shtetet e Bashkuara kanë për shtetin ton, por edhe për rajonin ton përgjithësi. Pra nuk besoni që do të ktheheni ide të vjetra? Po tani ide të kthehen disa të vjetra, krijohen disa të reja, mirë po e rëndësishme është të dihet një gjë, që për aq kohë sa qytetarët e Republikës së Kosovës dhe institucionet e tyre hedhin poshtë ide të dëmshme për Kosovën, për aq kohë ato do të mbeten vetëm ide. Rreziku lind atëherë kur idet e këqija bëhen politika tonat. Ajo kthehet pasaj në një problem serioz. Kur jemi tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më jep fotografinë e zonës Gërvalla me zotin Blinken, me sekretarin amerikan të shtetit. Besoj regjia në të nasjell në transmitim, derisa nasjell, ja ku e kemi, ka qenë vetëm një shkëmbim i një përshëndetje, zonja Gërvalla.